Nëse zemra bërë të tja japëtën, nëse ta marrin zemrën, bëhet problem. Andaj duhet me njëri ku me e lidhë zemrën të japëtën. Zemrën veç për Allah në lidhë. Ku të lidhë dikun tjetër, ta vjedhën e tërën. Ku të lidhë dikun ta vjedhën zemrën? I vetë në ven i sigur që nuk ta vjedhën zemrën është Allah të barëta. Që ati, ati ku të lesh, e sigur. Ku të vendosh zemrën dikun tjetër, ta vjedhën. Normal. Që kësot për shumë këtu, njëri kur ka diçka që të merut, ka vënë sekturën merut. Ku të qëtë që të zoi, ta vjedhën. Normal është e po. Për shumë të lëzër, së njëri ka do pare. Po i ka 10.000 euro, 100.000 euro, sa me nështë i ka ahme. 100.000 euro i ka, pak ma shumë ma interesat më bëhë, shumë bëllë. A, i ka. Edhe nuk i qënë shpemi më shifë në sef. As nuk i qënë për shumë në vend sa këtu në bank mi deponu mi rujtë si. Nga mundësia e vjedhës e kështu më radhë. Po, qka bënë? Parët i lënë midis rruga, po, edhe shkën të shpijë. Mjenë Saba, ja kanë marë parët njerëzëm. Shkën lemërën policia, mi kam vjedhë parët. E ku ti kam vjedhë, ku i ke pasë? Që ti i kumë nërë? E, po, që da është? Që ti vjedhë, normal. A është normal me ti vjedhë parët me një, normal e vla. Normal është. Edhe tek e fundit, nështë të dhe që i ka marë, nuk ka mundë si mu akuzu për vjedhja, se i ka gjithë nuk dhe njeri, apë. Tek e fundit, apë. Sështë të vjedhja, tek e fundit, apë. Pse? Se i ke lonë kusë duhet. Mirë po, a dalën, njëtët pare, me që i ke vendosë në shpe, edhe i ke mshilë mirë. Edhe kërë i ke gjithë kasafortën e thyme, ta kanë thyme, i ka marë dikush edhe u ikë. A është njëjtë si e ke pare? Jo, nuk ka njëjtë. E pse është nuk ka njëjtë? Si këtu si ki, si këtu si ki. Parët si janë mu, që a më rëndësi kush i ka marë? Ja, më rëndësi është. Apo, është më rëndësi se këtu mos u qytë pëse ti kanë marë. Ama këtu mos u qytë pëse ti kanë marë, apo. Dhe e thikë, shiko ku për vendosë zemërën tonë, apo. Ku do që të vendosë të vjedhin? Ku do që të qesh? Të vjedhin. Ku të vjedhin, të shantajojnë. Kepo, kur të vjedhin kjerën, që të kënani, Allah në ruhit. Apo, thonë, bëri që i ka është pare me të dhe këtike. Kjerën të ndërshme dhe në pare, apo. Ose ka kidnapuj njerëz, kepo që apojnë kriminellet. E kidnapuj njerën, thotë bëri 1.000.000 euro që të, kanë dohët, kanë kidnapuj biznesmena, edhe që i ka është pare. Apo, pse? Se ta ka vjedh njerën e shtrajt, ta është shantajan. Bërë që i ka është, apo. Se keqë bërë që shtu pojnë, apo. Edhe shejtoni ta kidnapon zemrën, apo. Ose kriminellet, cubat e udhës, ta kidnapojnë. Ta një shantajojnë, bëne këtë gjuna, bëne këta, shko që i qa me bo, ta kanë marë zemrën. E, ku kime shku për të zemrës? Dhe kështu ku peli zemrën, nga se kur ta vjedhin edhe tutin, edhe shtrëngojnë, edhe sjep, edhe këti shkaktojnë, apo. Nëse e kite lidhën me Allahun te bareke te ala, s'ka qase kur kush atje, apo. Absolutisht. Nga se kush ka mundësi te Allahu me vjedhë diçka, s'mund rë kjo është, po fëre. Qoje zemrën te Zotit, rahatje. Je i sigurum. I sigurum je. Një nga me të vazhë, el mu'min. Aj që i siguran, ata që lidhën me te. El mu'min. Aj që i siguran, ata që lidhën me te. I sigurum je. Pastaj dhe në kuadrat e këti sigurimi, te Allah të bare, kotarë atë në vazhër, gjithë dhe lëndim në rrugën e dunjas, të pagun shumë fesh aftër. Se i e siguru taj, i sigurim sigurët, te Allah në gjellë gjellë aftër. Andaj edhe lodhja pasaj paguhet. Edhe gjumi paguhet e ka Allah të bare, kotarë edhe gjithë shka aftër. Në lidhë zemrë me Allah në gjellë uala, rahatje. Nuk e lidhë zemrë me Allah në gjellë uala, po. Ashtë problem, ta një komën si më lidhë me fëmijun, më lidhë me pasurin, më lidhë me karikën, më lidhë me autoritetin, me pushtetin, e kështu më ratë,